Tele shikues të nderuar, mirë mbrëma. Ju përshëndes dhe juftoj të na ndiqni në emisionin TV Arkiv. Ky është TV Arkiv 5. Dhe mbetemi përsëri te viti 1973, ku me sa duket është shtuar programi i redaksisë në gjuhën shqipe, jo vetëm si orar, por edhe me gazetar, se deri në këtë vit ky program ka pasur vetëm një gazetar i cili ja kemi prezantuar në disa emisione të më parshma, i ka qenë Alush Kamberi, reportazhi që do shohim vazhdon të jetë i Alush Kamberit, por ne do të përqendrohemi këtë radhë jo më në biografinë e redaksisë, por do të përqendrohemi më shumë në biografinë e personazheve që shohim brenda këtyre reportazheve. Për të hequr mbi këta njerëz që kanë dhënë kontributin e tyre në jetën shqiptare në Maqedoni dhe për të fshir paksa për të shkundur plurin e Haresës. Është një figurë shumë interesante në mini reportazhin që do shohim në vazhdim. Ai është mjeku i vetëm, kirurgu i vetëm në Tetov në vitin 1973 dhe quhet Refet Ferati. Refet Ferati, karrierën e tij si mjek e ka filluar në fillim si një mjek i përgjithshëm. Po, si që thot ai gjatë reportajit, unë shkova thot të specializohem për kirurg, sepse nuk kishte kirurg dhe kirurgji me sa duket në Tetov, nuk kishte kirurg shqiptar, dhe njërzit të cilët kishin probleme shëndetësore, ju duhet të udhëtonin nga Tetova deri në Shkup. Por, gjatë kësaj rrugë, rastet e rënda mund të përfundonin tragjikisht, duke ndjerë si një detyrim moral, unë thot ai vata i bëra të gjitha specializimet dhe ka marrë titujt më të mëdhenj superior në doktor. Doktor Ferati gjithashtu thot që të jesh një kirurg, duhet të arosh familjen, duhet të arosh ndjenjat dhe duhet të mos të bëj për shtypje gjaku. Po më mirë le të ndjekim reportazhin. Muti kam dashur t'ua prezentoj portretin e doktor Refet Feratit. Por, sa herë që ja kam syrë spitalit të Tetovës, kolegët e doktor Refetit më thonin se është në operacion, se është i zënë, se thrasin pacientët, e këshu me radhë. Asë njëherë nuk arrita t'a gjej të lirë. Një gjë që edhe më tepër na shtyri që t'a vizitojmë sot, doktor Refet Feratin, është edhe një titull i ri që para ca ditësh e fitoi doktor Refeti. Pra, fitimi i titullit më të lartë të medicinës, primarius. Urime pra për këtë sukses, doktor Refeti. Faleminderit. Të fillojmë bisedën, kështu spontanisht. Jeni ndër mjekët e parë shqiptarë në komunën Tetovës. Më sa më kujtohet në fillim keni punuar si mjek i përgjithshëm, por kjo ishte një kohë shumë e shkurtër. Pastaj ju kthyet kirurgjisë. Cili që e ky motiv që ju shtyri për këtë? Si mjek i përgjithshëm kam punuar afër 4 vjetë në Tetov. Në vitin e para se të shkoj në specializim kam qenë edhe drejtori i spitalit Tetovës. Mirë po, dashuria ime për kirurgjinë e qenë shumë e madhe, pra sy se populli jonë shumë ka pas nevoj
për një specialist të tillë, se shumica e popullit tonë në këto smundet urgjente kanë pritur sekondin e fundit e tek atëhere kanë shku në Shkup. Në atë ko, kur shkoshin në Shkup, a smundja kishtë mbri kulmin e vetë, edhe shumica e tyne ktheheshin si të vdekur. Arsyeja, kryesore ime, ishte që të jem sa më afër popullit, sa më shpejt t'i ndihmoj, edhe që mendoj i kam bërë qëllimit. Në fillim me siguri keni patur vështirë gjesa ta bindni pacientin që t'i shtrohet operacionit. Po, populli jonë ashtu letë nuk i hynë thikës. Që të batë operacion, duhet me e bindë, sidomos ditë të parët mija, dhe se akoma nuk më njifshin, si kirurg. Gjithë njëherë dhe të paraqiteshin, e më basëni një kohë prapë dhe të humbeshin, që të kthehen me vendimin e vetë në basë 2-3 ditësh. Kështu që mu nuk më inkurajon të kjo gjahë. Mirë po tash, kur i thuna po, se duhet, për atë smundje që ka duhet të bëhet operacion, as fara e as nuk do nësë në shtëpi të shkon, do në sa më shpejt të hynë në spital të e të bëhet operacion. Urnoni. Endava doktor Refetin nga operacioni që ishte duke e bërë, edhepse e pritëm gjatë ko, ashtu me duar të përgjakura dhe e nëzorëm për para kamerës. Doktor Refet, unë bi fjalla nuk do të kisha mundur të bëhem kirurg. Do të thotë kjo se për të bërë kirurg, për të shtruar kirurgjis, do të kesh në djenjë paka shumë më të forë, më të dërush. Po, që të jesh kirurg, duhet të harosh familjen, duhet të harosh në djenjët, ti esh i dhanu gjithni për pacientin. Gjaku për neve është gja e përditshme. Mirë po, kur shofim neve, se vetëm kirurgu mundet të ndihmon një të vramët, një me zorë të përdredhuna, ose diçka, s'ke tjetër gja përveç se me hy punës, me shpëtu, se shumica janë ose bab i fëmive, ma shumë se 4-5, ose bir i vetëm i babës, kështu që kur shikosh se jetë e ti më valet për te, atër e haroni zdo gja edhe i hyni punës. Pa mos parë parasysh, qarë koha është, apo është dit, apo natë, apo është mezi natës, apo është mezi ditës, pa mos parë parasysh, a je, a ke ngran drek, apo s'ke ngran drek, duhet gjithë një tjesh si në luft në të radhën e parë të luftës. Tani për para emrit e mbi emrit tuaj, fituat edhe një titull të rej, primarius doktor Refet Ferati. Kjo është ëndra e fundit e një njeriu me mantel të bardhë. Si pritet këtë sukses, shok Refet? Ky titull që mu dha para një muaj, për mua është shumë me rëndësi, për arsye se me anë të këti titulli shokët, komisioni i cili i ndanë për titull që është për afër sekretariatit për shëndetësi, ka marrë disa gjana parasysh që mua të ma epë këtë titull. Ky titull ipet një mjekut i cili punon në kryeqytet ose në provinci, mirë po duhet të ketë një stazh të duhur në degën e vete specialiste, tjetë i afirmum në degën e vete, e duhet të ketë punimet e vete. Mua, kjo titull më ka dhanun obligimet të reja të cilet duhet sa me kujdesje e sa ma tepër që të punoj, që të arsujetoj mendimin e kolegve të mi të cilet ma kanë dhanën këtë titull.
titulli më ashtëdanon bashkë në kohë, që të mundem të tje sa me vrullë, e me një kërësi më të madhe të punoj degën time. Masi, në këtë degë, si u thashe dhe ma parë, duhet njeriu të punon ditë e natë, duhet të lënë me një anë kënaqësitë e vete private, edhe punët e vete private, se njeriu i smun, sidomos ato të cilët kanë nevojë në degën tonë, janë shumë urgjent, edhe njeriu nuk ka kohë të humbur. Megjithse doktor Ferati sigurisht ka shpëtuar shumë jetë njerëzish, ai vetë është ndarë nga kjo jetë para kohe, diku para 30 vjetësh. Kalojmë tani në një tjetër material që ka të bëjë me industrinë tekstile. Bëhet fjalë për një ndërmarrje të prodhimit të qilimave, por dhe tekstileve të tjera, ku punojnë kryesisht gra. Qilimat ose sigjadet shumë të kushtueshme që ne i dimë që punojnë me pundore sot shumë rrallë, sepse duke u punuar në një punë primitive kanë dhe çmim më të madh, dikur janë punuar në një ndërmarrje shumë të vjetër tekstili dhe jo vetëm, por janë punuar edhe shami, edhe konfeksionet të tjera. Një reportazh nga kjo ndërmarrje e sjell gazetari i redaksis në gjuhën Shqipe, me sa duke të Shamet Mehmeti, dhe a i ngredhe një problem atje, sepse nga 200 vetë që ka qënë numri i të punësuarve, kryesisht gra, kam betur në 30 vetë, dhe shtronë një problem që elaboronë shumë bukur nga na gazetareske. E shoj materialin dhe rikthejemi për sëri në studio për të parë një tjetër material arkivor. Si përmarja industriale për prodhimin e qilimave persian, shamive dhe konfeksionit proleter, pa dyshim është njëra nga më të vjetrat në Gostivar. Por për fat të keq për 25 vjet ekzistimi, kjo si përmarje nuk arriti të ngrihet e të qëndroj si duhet në këmbët e veta. Qysh kur u hap në vitin 1928, qëllimi dhe intencat ishin që sa më tepër të inkuadrohen femra nga radhët e kombësive. Por numri prej 200 vetave që kishte të inkuadruara në fillim, tani është zvogëluar në 38 sosh. Këtë e kanë shkaktuar puna jo rentabile repartit për prodhimin e qëllimave, e si pasoj e kësaj për një periudhë të gjatë pati një stagnim, sepse këto prodhime nuk kërkoheshin në treg dhe të ardhurat e vogla personale të inkuadruarve. Kohëve të fundit interesimi në treg është ngjallur, por prodhimi në dorë në veqe primitive nuk premton shumë. Një pontore brenda një muaji e ndë 2 metro, gjermë 2 metro e gjysmë katror, qilim, kurse në treg 1 metro katror kushton 850 gjermë 1.000 dinar të ri. Prej kësaj zbriten të gjitha shpenzime tjera, kështu që për të ardhurat personale të pontorve ngel një sasi e vogël mjetesh. Në gjihun e kësaj si përmarjeje, ekziston edhe reparti për prodhimin e shanmive, por edhe këtë e përcjell fati njëjtë si atë të qilimave. Në gjendje diçka më të mirë është reparti konfeksioni, kjo formua para 3 vjetësh, dhe në fillim prodhon të këmisha, bluza për puntor, veshje të brendshme për konsum të gjërë e tjetër. Para një viti, ky repart e ndërroi asortimanin dhe si shpresojnë këtu, mu ky repart do ta mëkëmbë tër kolektivin punues. Prej 6.500.000 dinar është të rinë të ardhurat përgjithshme që pati në vitin 1971, arriti që vitin 1972 të përfundoi me rezultate më të mira për afro 2 milion dinar është të rinë. Gjatë këti viti janë bërë marveshje me një firmë nga Müncheni për konfeksionimin e këmishave dhe bluzave për të rinj dhe janë sjellur edhe lëndët e parë. Gjithashtu edhe prej Greqisë janë sjellur mbi 3.000 batanie kryllor për të konfeksionuar këtu. Kjo është mjaft simbolike për një sipërmarje, por si të qoftë janë bërë hapat e para në bashkëpunim me firmat të jashtme. Gjatë vitit 1972, pranë kësaj sipërmarje, u inkuadruan edhe 23 puntorë të rinj, kështu që numri i të inkuadruarve tani arrin në 170 vetë. Por edhe këtu struktura kualifikuese nuk kënaq.
Në pyetjen tonë sa janë likuit, na than se më tepër u kanë bërë të tjerët se sa këta të tjerëve. Videoja në vazhdim tregon po ashtu një kronikë nga industrializimi i industrisë tekstile. Por këtë radhë në Dibër, Pallati i Kulturës në Dibër ka organizuar disa aktivitete midis tyre një shkollë të quajtur Shkolla e Vetë Qeverisjes. Dhe në video ne shohim një repart të filaturës ku prodhohen fije pambuku, fije leshi për të përpunuar pastaj në qelima, konfeksionet të ndryshme, originale kuptohet se prodhohen në këtë fabrik, dhe që bëhen të gatshme për prodhim. Por, ky industrializim i vendit, ky industrializim i industrisë tekstile, me sa duket, ka hapur një hapësirë për shkollimin e kuadrove dhe specializimin e kuadrove. Unë nuk e di pse është quajtur Shkolla e Vetë Qeverisjes, por ne këtë do të na sqarojnë gjatë filmit që do të shikojmë tani në vazhdim, pra për Shkollën e Vetë Qeverisjes e cila ishte e mbështetur nga Universiteti Koçorasin këtu në Shkup. Të ndjekim materialin. Pallati i Kulturës Shkupi në Dibër për vitin 1973 ka parashikuar një sër të tan aktivitetesh, e një ndërta ashtë edhe Shkolla për Vetë Qeverisje, e cila me punën e saj do të fillon me datën 26 i pari të këti viti. Një iniciativë e tillë rodhi nga Pallati i Kulturës, por këtë iniciativë e ka përkrah me plot bindje edhe sindikata pranë komunës së Dibrës. Në këtë drejtim, a shfrytzuar edhe përvoja e drejtashme e Universitetit të Punëtorëve Koçorasin të Shkupit, kështu që në këtë drejtim janë bërë gjithë përgatitjet për fillimin e kësaj shkolle. Është për të përmend se sipërmarrjet janë mjaft të interesuara edhe kanë dërguar një numër mjaft të madh, kështu që shkollën do ta ndjekin afër 60 të ri, të cilët disponojnë me kvalifikime të mesme dhe tash për tash ato zanë disa vende në organet vetë qeverisje në përsi përmarje ose të ri që gëzojnë një farë autoriteti pranë shokve të tine në si përmarjet gjegjese. Me mbarimin e ciklusit të parë të kësaj shkolle, parashihet që të fillon ciklusi i ditë, kështu që mejtojmë që si përmarjet të mveshen, si me thanë, me një kuadrë të cilet do t'i përveshen punës së tyne në organet e qeverisjes me plot bindje për të zgjidhë problemet e mbrenqme në kolektivet e tyne. Shokë Begjet, qka punoni ju këtu? Unë jam i nënkuadruan këto prakët i reparti si manipulant, në këtëri jemi në të përzimja materialit, të gjithë përgatisë të këtë materialit, të procesin e materialit. A jeni regjistru në shkollën për Vetë Qeverisjes? Jam një ndër kandidatët për këtë një regjistru në atë shkollë. Si e konsideroni ju si punëtor të shkollë? Njaftë interesante dhe mua është masi kjo ka të banë, jo vetë për mua, për gati për shdo pjesar të kolektivit. Masi kjo shkollë, si ku do është organet, do të tjep një farë skjarimi, një farë njoftimi, në lidhje me punëtorve, në lidhje me makina, me ato në besi, të dinë motorët të jenë ma të aftë, ma të apërt, dhe të kënë një farë njohtje ma të ngushkullë me problemet, të vetë të zgjidhin në përmjetë të këtaj, të dinë ma konsekuentë në shdo pikpamjen atë. Po, jam regjistrue. A me dëshirën të ndër? Me dëshirën të, me dhe të kolektivit. Ti si punëtore, si e kupton këtë shkollë? Unë si punëtore e kuptoj këtë shkollë
për zhvillimin e marrëdhënieve të vetë qeverisjes tek punëtori. Ne duhet të jemi të gatshëm për çfarë do në çfarë do pikpamje. Bie fjala. Bie fjala te punëtorët, të jemi të sinqertë, të jemi të aftë për prodhimin e më të qeshëm te fabrika jonë. Rregullisht jam me mendimin të shkoj dhe do të mësoj disa ato që të na e japin neve do t'i mësoj. A të pengon kjo në familje? Jo, nuk më pengon as fare. Jam e lirë, krejtësisht. Ramadan, sa mund t'i ndihmoj një punëtori kjo shkollë? Në të vërtetë shkolla për veqeverisës. Pikë së pari, shkolla për veqeverisje e cila është e para në qytetin tonë, në realitet mund të ndihmoj shumë punëtorit. Basi punëtori do të mundet që të realizoj të drejtat e që u prun tash në kohën e fundit. Me këtë, kjo shkollë prej ndërmarjes tonë do të shkojnë 10 punëtor të cilat do të ndjekin mësimin në këtë shkollë. Është përsëri një reportazh i shkurtër në Kumanov që e sjell gazetari Ahmet Mehmeti, ku tregon për jetën kulturore në Kumanov. Pa haruar të tregoj edhe numrin e popullsisë në Kumanov dhe në rrethin, duke e përmbyllur një kronik shumë të plot për jetën kulturore, duke nisur që nga muzeumet, nga teatri, nga galeritë e pikturave dhe shumë gjëra të tjera, të cilat ai i përmbyll shumë bukur si gazetar në një kronik të shkurtër, të xhiruar të gjithën në Kumanov, të cilën do ta ndjekim në vazhdim. Kumanova ka 47.000 banor dhe është një ndër qytetet më të mëdha të Republikës Socialiste të Maqedonisë, kurse me gjithë rrethinën ka 115.000 banor. Ky qytet ka një jetë mjaft të zhvilluar kulturore dhe argëtuese. Këtu punojnë institucionet kulturore profesionale, biblioteka e qytetit Tane Georgiev, me filialat e saj në fshatrat Orashec, Nagoriçani Vjetër, Lipkov dhe në Matejqi. Kjo bibliotek ka 100.000 libra dhe për 5 vjet numri i librave parashihet të rritet në 208.000. Teatri Popullor, i cili në vitin e kaluar realizoi 7 premiera dhe 160 shfaqje, Muzeu Historik, i cili miret me zbulimin e lokaliteteve arkeologjike në fshatrat Lopat, Gradisht, Pçinj e tjerë, Galeria Artistike, e cila organizon ekspozita të piktore të afirmuar, si në Kumanov, ashtu edhe në përfshatra dhe Arkivi Historik. Këtu bëjnë pjesë edhe shoqëritë kulturore artistike Panche Peshev, Bajram Shabani dhe Ilinden. Duhet të përmenden njëkohësisht edhe klubi letrar Patishta, shoqëria e artistëve piktoral Kinoklubi, Kori Kameral Magdalena Antova, Scena e të rinjve, prej ku dalin artistë të rinjë, radiostacioni lokal dhe shtypi lokal i përjafshëm Nash Vesnik.
ku Manova ka edhe dy kinosala, ku gjatë vitit të kaluar u paraqitën 250 filma me 1400 faqe, të cilat i pan mbi 310.000 qytetarë. Kumanovës i mungon palat kulture, për ndërtimin e ti janë caktuar mjetet të duhura dhe së shpejti do të filloj pastrimi i vendit ku do të ndërtohet kjo objekt kulturor. Një pjesë të mjeteve i ka dhënë Republika dhe pjesën tjetër organizatat shoqërore politike të kësaj komune. Vitin e kaluar për kulturë, Kumanova harxhoi 2 milion dinarë. Në komunën e Kumanovës rëndësi të madhe i japin edhe zgjidhjes së problemeve të kulturës fizike. Për këtë gjë është angazhuar kuvendi komunal i cili prej buxhetit të tij vjetor për zgjidhjen e këtyre problemeve ndan një presje 82%. Shuma që ndahet për këtë qëllim është 1 milion e 500.000 dinarë. Në ndërtim e sipër është vendqitja sportive që do të kushtoj 530.000 dinarë dhe baseni olimpik që do të kushtoj 2 milion e 300.000 dinarë. Si që pam, gazetari ngrej një problem në këtë kronik, ku thot se duhet të ketë një palat kulture. Por palati kulturës sot ekziston në Kumanov, është shumë i madh dhe funksionon me projekte të mbështetura nga shteti, por dhe në mënyrat të ndryshme bën plot aktivitete kulturore. Në Kumanov është edhe teatri i Kumanovës, në kuadrët e të cilit është ndërtuar dhe është hapur edhe një teatr i ri, shqiptar, i cili funksionon me dy premiera në vit. Teleshikues të nderuar, këtu e mbyllim për këtë javë emisionin Të Varë Kiv, duke ju falenderuar për vëmendjen, ju ftojmë të premte në ardhshme, mos haroni në të njëjtën orë, mbas lajmeve qendrore, në orën 19:10. Natën e mirë.